Banorët e zonës që u përfshi nga flakët në lagjen 17 të qytetit të Durrësit fundjavën e kaluar ndjehen në vështirësi. Pesë familje pas rënimit të banesave të tyre kanë mbetur në qiell të hapur pas një mbështetje financiare apo ndihmë tjetër nga shoqatat humanitare dhe institucionet shtetërore lokale. Banorët janë shprehur se kanë pritur punonjësit e bashkisë së Durrësit për të vlerësuar dëmet, por asnjë prej tyre nuk u ka shkuar atje. Gjithçka që këto familje kanë patur u ka mbetur poshtë rënojave të zjarrit. Banorët kërkojnë ndihmë për të ushtruar bashkë me fëmijët e tyre, pasi deri tani ata kanë mbetur të harruar. Kudo ku ata kanë trokitur, nuk kanë gjetur zgjidhje. Po ku do të ndihmë don ndihmë nga qeveria që të na shtrojë për shtëpi? Çfarë do më shumë? Na shtrojë vetëm për shtëpi se s'kem kutrim. Vetëm policia edhe zjarr fikse që. Tre veta jemi. Unë mia ke bon, ke borin, ke sorrin aty. Po jashtëm. Me kalamajt, me burr, me. Edhe un pesë. Pes veta jemi. S'kem ku shkojmë. Ne kanë ndikur gjitha. Me frigorifer, me rroba s'kemi fare. Me rroba, me gjithë dollapi, plot, në gjitha. Pas një rrobë, ja vetëm këto që kemi vesë kemi të ta. Pas një asnjë. Po, asnjë, asnjë, vetëm dega. Dega. Që e kam bo... Qërë kërkoni juve? Shpi, kërkoni. Shpi, vetëm një se kutrimë, ja pes veta me kutorim. Shkojmë vetëm shpit marim, asnjë gjotë tjetër, se ngellëm rrugve. Êshtë në qilë tapur këtu, ku do flejmë? Gjendja ime është, kanë hypë gjithë zjarë fikset me shujtë si zjarën, edhe më kanë hullë të tërnitat në tokë, edhe më kanë shef të avonin e dhomës, edhe robot i kam ke kjo ndërtesa këtu, i kam lanë. Ta shi që të bëhë që jemi familje nuk rritë në shpit huj, pa drita, pa uj, pa banjo, pa gjo. Sa vetë jeni bënë një shpit? Dy jena për momentin, dy jena, unë edhe goca, jena femna, ku dhe shkojnë, pa burë jam, jetime kam gocën e vej jam. Qatë bëhot me neve, ngellëm rrugve, delëm, shkum ke perfekti, se takum, shkum bashki, thot, nuk kena qatë bëjmë, thot. Shkoni zilni vetë problemi, thot, se ne s'kena qatë bëjmë, thot. Ne u bëmë 4 ditë sot, asë njës vjeme në pasë, kur rrimë, e s'ju shrimë. Rasë djarë e sa qa kokon kush. Shkoj me një letë e mizu, shkoj me një letë e mizu, që të bëhot për neve? Plin ka lemojt rrugve, për i qojnë spital. Javën e kaluar, një zjarë masiv shpërtheu në një punishtë druri në këtë zonë e pasojat jenë shumë të rënda. Pesë familje që ishin pranë kapanonit mbetën në qiell të hapur, ndërsa edhe bizneset patën dëme të ndjeshme. Policia e shtetit dhe zjarfiksit ende nuk e kanë përcaktuar shkakun e zjarrit që solli dëme të mëdha materiale.